Unë i dëgjova akuzat dhe është radha e shumt kur mundësia për të folur në publik shërben si një mekanizëm për të gënjur publikun. Sqarimi për Katus u bë dhe institucionet shtetërore e bën shumë të qartë të vërtetën institucionale dhe të vërtetën e vetme, lidhur me të ashtu quajtur fluturim avionësh apo ulje avionësh droge. Por ju të vërtetën e shikoni fare qartë. Ne punojmë, ata gënjejnë. Ne mundohemi që t'i shërbejmë më mirë qytetarëve, ata hedhin balt mbi policinë e shtetit. Policia korr rezultatet cilat konfirmojnë që jemi në rrugën e duhur, ata hedhin akoma më shumë akuza ndaj policisë së shtetit. Ne mundohemi që të bëjmë gjithçka është e mundur që qytetarët bashkë me policinë të garantojnë një shoqëri më të sigurt dhe më të drejtë, ata sulmojnë vazhdimisht policinë. Është kjo arsyeja pse mbas çdo rezultati të policisë së shtetit ka një akuzë nga shqupi. Kjo ne nuk na dekurajon, kjo vetëm na jep mundësinë për të konfirmuar që jemi në rrugën e duhur. Nga njëra anë dhe nga ana tjetër, besoj unë i qartëson qytetarët se në cilën drejtë ishim deri në 2013, cila është rruga që po ndjekim nga 2013 e këtej, cilat janë arritjet tona, të cilat pavarësisht se nuk janë të mjaftueshme edhe për ne, janë nxitse për rrugën që kemi nisur dhe për drejtimin që kemi marrë.